Ne përshëllim e gjithë, me qëse paka shumë të dodëm të pusë të gjithë problematikës, do të gjithë shumë, pjeqë do të mërësha pak me qëndrimet kontratikore të kryeministit të kom, duke mërë shkasë edhe nga una që për përgjit, media, njëve, politikën. Ate, në prate, do e toa që kryeministit ta që sot do të njëtë djelë sërish në vetor, por e vërtet është njëtë djelë, për nuk ishte i ngrotë sa djelë, ishte shumë në forca. Dhe qështja dy që dohet mërina është sa i përket qëndrimet kryeministi që ta në konferencën e djeshme, ku në vizohet fort se Evropa është e vetë një rrugë e jonë. Po këtë dhe akord shumë njërë, kështë pjesë në nërënësishme e vetë aspiratës tonë europiane. Por, vetëm një atë më parë në Novi Sad, u panë qëndrim tjetër kryeministrit, shumë i ndryshëm nga kryeministi djeshmi, ku Krah Vučić dhe Zaev deklaroj se ne nuk mund të presim ata, ne nuk jemi në favor problemeve të brendshme që ka Europa dhe të shikojmë rrugën tonë. Kjo është e kundër të asaj që vetëm një deklaroj kryeministri jonë. Dhe sa i përket jos që në ata Evropa, do e në vizuaj e fort që nuk është vetëm një jo e Macronit. Pra jo vetëm një jo pjesh për asë kërkunësi se është gritë pjesh si propagandë e madhe. Joja ka të bëdhe shumë me Hollandët e Danimarkët që kanë kundërshtit forta për luftën dhe krimit e korupcionit, për luftën dhe drogës që është shumë, shumë e mangë dhe kemë problematika në dhangë të pjesë. Ju përinderit.